Mes fluksit të zhvillimit të një qyteti të madh bregdetar si Durrësi, shpesh disa asete mbeten aty për të na kujtuar se tradita vazhdon. Një prej tyre është Ahmet Lila, të cilin e gjejmë në pragun e shtëpisë së tij, duke punuar me anijet prej druri. Në qytet të gjithë e njohin mjeshtrin artizan, që me duart e arta jep formë drurit, duke realizuar prej më shumë se 50 vitesh me qindra anije të formave dhe përmasave të ndryshme. U kam qenë moshën 70-80 vjeç, mërshin një vosh nga pishe, edhe i glenqin nga mrejnë edhe lushim në ujme ato. U rrita me i fjarë, moshën 16-17 vjeç, fillova të boja anije tona tretare, të asaj kohore e një verit, si Sazani, Butrindi, Durrësi, Partizani. Mjaftja pasionuar, Lila punon pa ndërprerje dhe rëfen historinë një jete e cila mund ta ketë futur në çdo qorstokak, por që kur nuk e largoj atë nga gdhëndja anijeve me vela. Dhuntia Allahut, as nga asnjëri si jam sëmu, as e kam trashëgim nga prindit e mi, gjithë anijet që i kam bë me forcët e mia duke ble material, edhe duke gjithë që tash në një rësel, por ishte knajësia që unë arrita të bëja njët me vela të zhvilloj modeli. Kam bëtë edhe të stiverjime si Erkulit, kam bëja njët e ti, kam bëja njët e Kolombës. Vitet e fundit, gjendja ekonomike ka ardhur duke u vështirësuar gjithnjë e më shumë, dhe kjo ka ndikuar pashmangshmërisht në zanatin e Lilës. Madje, po mendon të lërë punën, sepse njët prej drurin nuk shiten. Nuk ka kërkesë, ka ra puna. Ja, kjo është ibe. Jënë dy copë që i kam mërë në shpi, po njënë në zora. Nuk ka shqitje. Po, inshallah, do Allah, po në hapët në i variant punë, që të punojtë majkë familjen. Se pensionin që marë, unë është pension që sarak. Ujë e drita, laj me të pension, gjotë jetë slaj. Asaj me të. Por, e andë la faninërimi të konë Allahot, majem me to anije që bëj. Dy anije kam betur në shtëpinë rënuar të artizani durrsak Ahmet Lila dhe stina e dimrit nuk është më e favorshmja për shqitje në tyre, pasi turistët të huaj rallohen. Vitet e para të demokracisë kanë qënë më frëdënset për Lilën, pasi si qkujtojnë një verë, arriti të shiste plot 100 të tila, ndërsa tani, interesi për punimet artistike artizanale është në rënje.